Okay, kaj që tani është një tavolinë hekurosje. Veqo se tavolinë hekurosjes janë plastike, janë shumë shtrenta. Zame në shkru që shumë kolajme që se bëjmë gëgja shtrejnët. Nuk përgjej farë, janë që lëvizit. Thash dhe bëjmë një gjë më stabër. Dhe për këtë kam përdoru 2 fletë melamine që i kisha të lachme. I kam gjithë me super glunë dhe me gjithësën. Me dy një gjithë jetë mija klasike, që i kam në fillimin më përpara, që janë gjithësja shpejt dhe gjithësja e nga dalt, por e forë, që është super gluja. Dhe tani, do bëj një shpi me trapanë, në një dyqan me aksesor, mobilerie, kam blerë dhe këmbët, 4 këmbë si kjo. Jo fin paka shumë lartësin që mua më duhet, për lartësin ku unë kam kollajshmet e kuros. Kështu që unë do të vendos vida, do vendos edhe së njërën që duhet si. Ta ne mbyllin një qik veshët, sepse kjo do për që gjurë. Dras që unë e përdorë duke dhe aty nga vrimat që janë bërë kur bëjt shpime, sa e që bëjt shpime, shpime. Kjo bëjt me vrima. Sëpës është dras që përdorë, i përish për këtë punë. Që unë mësë e vras mundja, se nësë më shkojnë, e më nuk tonë tavolinë e bukës. Sepse digjet nga nxehtësia maja e trapanës. Thank you.
praktikisht do ndihmojnë çik me këtë havin e vrimës tek këmbët që mos ketë shumë vështirësi kur fusim vidat. Do vendosim vidat, do vëjmë një ngjitëse sipër dhe mbi ngjitësen do vendosim një copë. Po lëmë kaq një ngjitëse. Do vendos një copë jorgani të vjetër sipër. Që mos sa tregoj gjithë procesin në një shumë vjetër do vendos prapë një pjesë vatine sipër në kësaj. Do të ngjis dhe sipër të vendos një copë që është kasile për këtë punë, që është copë për hekurosje, është një copë që nuk ngjit, copë trash. Dhe kështu do bëhet tavolina e hekurosjes. Do ta largojmë në fund kur ta kemi mbaruar. Po një pyetje këtë nga ska, nga salla. Po. Pra vida do vendoset nga vida e dyfisht nga që është nga të dy anët. Po, jo. Që do futet edhe këtu, edhe këtu. Edhe këtu, edhe tek dhe tek këmba. Dhe mund ta bëjmë me një vite të dytë po ashtu. Okej. Okay. Pjesën e dytë, pra vite ajo vite do futet këtu do dalë. Opa. Mos e tremb, mos e tremb. Ja, po dhe me kapë. Do futet këtu do dalë ke këmbë, do t'i lidhi këmbët mirë e mirë. Ah, pa, si, si, si. Pastaj mbi këtë do të ngjisim me çartë mundim një shtres që është me vatin. Që është vatim? Vatim për një anë të... Kjo gjëja që është brënda kësaj. Okej. Okay. Dhe që të mos jetë e fort, sepse ne që të e kurosim e dim që nuk duhet e fort fare. Kuptoj. Okej. Okay? Okay. Dhe si më vatimës, do vendosim. Do vendosim dhe është të sobër. Që bënd bukur. Që nuk shtesh e bukur, kjo është sopë trash. Edhe prandaj s'po funksionon të kollaj ajo pjesë e ngjitjes, sepse është sopë që nuk është fiks për këtë punë, është për hekurosje. Kuptoj. Aty ku e bleva, okay. E kuptova që ishte të sot për hekurosje, sepse nuk ngjit kollaj, është trash, është mirë. Do bëjmë një tavolinë fantastike. Super. Dhe në këtë rast kemi kartë kursynja 35.000 lekë, bëndë tavolina që për më të e për ishte plastike. Tani, tani, ha, të jemi të sakt. Kemi kursuar 16 ose 20.000 lekë, sepse edhe këto kushtuan... Po zbëmë i lekë. Kjo, po ishte tavolinë që shitej. Në fakt, po këtë drejtë. Dhe bëndë 100.000 lekë? Ke drejtë. Që dhe shumë. Se, jo për që mund të t'i bëjde një sirtar, do t'i bëjde një tip sirtar ose kosh, ku do putë roba që e kërosën, që unë... Si, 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 okej. Kur da ke marru dhe i tregoj dhe jetë shumë bukur. Okej, me zonë për presta shofë. Ciao. Ciao.